Rikthehemi bashkë në transmetim të drejtë për drejtë. Jam në studio me Andoena Allabanin, kolegen time gazetare, për të folur dhe diskutuar për protestën. Do të flasim po ashtu për një pikë të rëndësishme të hetimit ndaj zonjës Balluku, ndaj Spakut, dhe po ashtu në pjesën e fundit të bisedës, do ta mbaj gjatë Andoenën sot, do të flasim po ashtu edhe për skandali në postën e Durrësit, një skandal i cili u konsiderua si vjedhja e shekullit, një shifër goxha e lartë, mbi 700.000 euro të vjedhura. Përshëndetje me Andoenën, mirë se vjen, kënaqësi të kem në studio. Mirë se gjejna, edhe puna mbar. Andoena, sot janë transmetuar, jemi në ditën e 59 protestës, po duket se në këto 2 ditë dhe dje dhe sot ka nisur herët protesta e qytetarëve. Ka nisur rreth orës pardjene mos gaboj, jo dje, në 8:30 të mëngjesit, sepse është lajmëruar për një seancë të fundit parlamentare. Sigurisht kjo i ka motivuar qytetarët të jenë përpara parlamentit, po duket që sot masat e policisë së shtetit kanë qenë akoma dhe më të hekurta, duke bërë një lloj rrethimi forca. Eksakt, duke mos i lejuar fare të ishin përpara parlamentit qytetarët, por duke i mbajtur goxha larg nga kjo godin për të shmangur të gjitha episodet e mundshme mes tyre edhe deputetëve që së fundmi për hir të vërtetës janë familiarizuar shumë me vezën, me domaten, me mielin, ndoshta po edhe me mielin. Po kjo nuk e ka lënë pas policinë e shtetit të mos veprojë ndaj qytetarëve, duke hedhur gaz lotësiellës, duke i lagur me ujë për të shpërndar turmën. Si ke parti këtë situatë, po edhe qëndresën e qytetarëve që sot kulmon me ditën e 59? Ka patur në fakt një ditë më parë, unë kam qenë në vendngjarje, se tashmë është kthyer në një vendngjarje sheshi përpara kuvendit, ku punojës të shqiponjave dhe të policisë së rendit kanë kontaktuar me subjekte private që gjenden në këtë rrugë. Kontaktet e tyre kanë qenë sigurisht për të siguruar pamje filmike nga bizneset që janë aty, dhe për të patur në survejim, dhe për të patur çdo lloj informacioni që do t'ju duhej policisë së shtetit në lidhje me protestuesit apo me çdo individ që do të guxonte të kalonte atë vijë në kuqe, le të themi. Shkak ka qenë edhe fakti që në këtë protestë të sotme numri i policëve ka qenë 1500 forca, ndryshe nga ditët e para. Duket sikur gardi policor dhe urdhrat që ishin dhënë për të mbarvajtur protestën dhe për çdo tejkalim apo për çdo përsjatje që mund të bëhej nga rrethi i aktivistëve dhe i protestuesve bashk, do të kishte një organizim të përqendruar. Kam informacion që policia i ka patur të evidentuar dhe personat për cilët janë bërë shoqërimet më pas në komisariatin numër 3 edhe numër 1, ka patur disa prej tyre, madje janë kapur në momente shumë flagrante. Pra nuk kanë qenë ca tërheqje të qytetarëve në formë të dhunshme. Ja, ky është një moment, për shembull nga gjithë ai ka qenë i lokalizuar, ka qenë i evidentuar dhe mënyra kur është bërë shoqërimi i tij, pra policët e kanë ditur se kë po marrin dhe pse po e shoqërojnë. Ka patur dhe informacione, sigurisht se policia e shtetit mund ta ketë këtë lloj burgimi, mund ta ketë këtë lloj informacioni për të parë nëse vetë protestuesit kanë qenë të pajisur me këto mjete rrethanore apo ka patur edhe, siç kemi parë dhe në protestat e tjera, ku është dyshuar që vezët mund të jenë dhe mermeri, apo ku është goditur edhe me gura të cilat janë shkulur nga trotuaret. Vezët mermeri? Po, ka patur dyshime që vezët e përdorura nga protestuesit mund të ishin dhe mermeri. Kush e ka mbledhur këtë dyshim? Këtë e kanë hedhur policia, të cilët prandaj kanë shkuar aty, prandaj kanë bërë gardën, prandaj kanë marrë Jo, nuk është se shëlluar vetëm sot me vezë, ka ditë që shëlluar me vezë, kështu që nëse se kanë vërtetuar në gjithë të ditë se ato kanë qenë vezë të vërteta dhe jo mermeri. Kur janë bërë shoqërimet, tingëllon pak e çuditshme kjo. Shoqërimet e mëparshme nëse janë bërë dhe janë kërkuar, bile ne kemi në shpesh në disa regjistrime që janë bërë nga vendngjarja dhe me telefonat celulare privat, shikohet ku policia i kërkon apo këta forcat speciale, shpesh edhe civil, i kërkojnë Dritan Goxhet apo edhe personazheve të tjerë të njohur që janë organizatorë të protestës dhe aktivistë që të nxjerrin ku i kanë vezët. Pikërisht me dyshimin që vezët nuk janë vezë, po janë mermer, janë gur, të cilat do përdoreshin për makinat e shtetarëve apo për individ të caktuar të cilët frekuentojnë sot kuvendin dhe janë deputet të kuvendit shqiptar. Sot më ka rënë në sy, po ashtu qarkullojnë në rrjetet sociale video, po njëra nga ato është ku një qytetare me 2 fëmijë të vegjël me karrozë dhe një djalë, po ashtu të vogël e terrorizuar nga gjithë kjo situatë. Tani pyetja ime është e drejtë për drejtë. Kush e do dhunën? Qytetarët në raport me policinë dhe
këta pushtetar, apo policia e shtetit që është fytyra e kësaj magjorance po e kërkon që kjo protestë të degradojë në dhunë? Unë nuk di të them nëse secili nga palët... Ka provokime brenda protestës që e çojnë këtë protestë në këtë pikë? Se qytetarët e Flamingove, sikundër zoti Rama i përmend, nuk e kanë përdorur dhunën të paktën në gjithë të ditë. Nuk e kanë përdorur, madje në përplasjen e parë përpara kuvendit, kishte informacione që provokimet se janë gjuajtur policë me gur kanë ardhur nga civil policë. Pikërisht për të krijuar këtë përfaqësimin e një grupi i cili nuk është dhe aq paqësor në protestë. Pra ka njerëz të infiltruar brenda që po e përdorin këtë gjë. Po, që po e përdorin këtë protestë. Sikundër ka patur edhe individ brenda protestës që kanë guxuar të jenë të dhunshëm në protestë, por që janë ndaluar nga aktivistët për ta bërë një gest të tillë. Pra nuk janë lejuar. Shpesh unë di që aty ka dhe qytetarë që ja kanë hequr edhe tullën nga dora për të mos e bërë një veprim të tillë. Por fakti që në protestë ka gazetar, ka fëmijë, ka nëna, ka baballar që mbajnë fëmijët me karroca në krah dhe kudo, do të thotë që aty nuk është se ka qëllim për të shkuar deri ke dhuna. Nëse goditet me domatë, nëse goditet me vezë, nëse goditet me miell, nëse thyet ajo gardhi me cilën është vendosur policia me këto hekurat, nuk besoj që kjo është akt dhune, por duket që policia e shtetit është shumë e vendosur dhe masat që janë marrë janë shumë refraktare. Ata janë të bindur që protestuesit do dhunojnë, do jenë të dhunshëm, kanë mjete të cilat i fshehin poshtë xhupave, poshtë rrobave të tyre për të qenë dhe për të krijuar ndonjë incident, cili duket se nuk do t'ja falte kur kryeministri apo majoranca. Pse nuk ndodh kjo pasdite në orën 19 kur nis protesta e radhës, ajo zyrtarja e lajmëruar, marshimi, qëndrimi përpara kryeministrisë, po ndodh pikërisht përpara parlamentit? Sepse para parlamentit duket që për të vërtetuar dhe atë që thua ti. Po, është jo vetëm ajo për ta nxitur më shumë turmën, por edhe për faktin që dihet tashmë që Flamingot, pra, i gjithë sheshi është vendosur pikërisht të kuvendi, aty ku ata nuk pranojnë të jenë në lidhje të pranojnë përfaqësues të tillë të qeverisjes apo të njerëz të cilët vendosin dhe marrin vendime në emër të popullit. Fakti që seancat janë përfundimtare në kuvendin e Shqipërisë, kjo ka qenë një arsye më shumë, ka qenë edhe le të themi ka një skenar edhe të protestuesve, të cilët kanë vendosur që përveç se sheshit, një nga objeksionet e protestës të jetë kuvendi. Madje ne shpesh kemi parë, jo më kot kemi parë që protestuesit marrin edhe koshat e plerave dhe i afrojnë afër kuvendit. Ka një qëllim. Ka patur, jo nuk ka qenë thjesht simbolike. Nuk bëhet thjesht për simbolik. Jo nuk ka qenë thjesht simbolike. Në rastin më të parë, një deputet mund përfundonte edhe në koshën e plerave. Kështu që ka qenë e organizuar, pra ka qenë një lloj skenari që protestuesit e kanë, me drejt pa drejt le ta gjykojë tjetër kush. Ka patur dhe një urdhër që secili nga ata njerëz që do të vinë në protestën përpara kuvendit të pajiset me armat, që janë veza, domate, mielli. Kush do le t'i përdori mban përgjegjësinë për përdorimin e tyre dhe kush do pra mos t'i përdori. Nuk ka qenë një lloj detyrimi, ka qenë një lloj paralajmërimi. Ne do të shkojmë dhe do të bëjmë këtë gjë. Dhe shpesh shumica e atyre njerëzve që kanë qenë aty, me bigerina, me vezë tjera, me miell dhe me domate, e kanë ditur se çfarë i pret dhe se çfarë do të bëjnë. Ti ke qenë çdo ditë në shesh, po ashtu në rrjetet tua sociale ke transmetuar intervistat e bëra me qytetarë atje, njerëz të thjeshtë, po ashtu edhe me njerëz që kanë një farë pozite dhe roli të rëndësishëm në shoqërinë shqiptare. Çfarë mund të përcjellësh ti nga protesta nga dita e parë deri sot që flasim dhe si ka evoluar kjo protestë? I duhet kësaj proteste për të mbijetuar intimidimeve të politikës, kohës, po ashtu i duhen reagime të tilla dhe pastaj kjo po i shërben më shumë majorancës apo vetë protestës? Jo, unë kam shtypjen që këta njerëz janë në drejtën e vet. Nuk besoj që secili nga këto forca partijake mund ta marrë si një fraksion të tyre, apo mund ta përdori si një motivacion. Unë e dija që kjo protestë do të vinte në këtë pikë. Do vinte një ditë, e pashmangshme. Po, ishte e pashmangshme, sepse revolucioni Flamingo nuk mund të ishte një revolucion paqësor.
do ishte një revolucion I cili do konfrontohej ballë për ballë, me deputet, me policë, nuk ka rëndësi, ata janë përfaqësues të shtetit. Pavarësisht se ne themi që policia është në shërbim të opinionit të publikut dhe në ruajtje të qytetarëve, në rastin konkret, misioni I policisë duket se qenë ka edhe më madhor. Mbrojtja e jetës apo xhaketave apo makinave të deputetëve shqiptar. Kështu që në këtë moment shoh që pavarësisht atyre deklaratave për cilat ti thua që unë I kam marrë në shesh apo dhe shumë intervistave offline që njerëzit shprehin, qoftë në shesh, qoftë përpara kuvendit, shikoj një lloj irritimi dhe një lloj le të themi mos heqja dorë nga kjo kauzë. Unë nuk besoj që kjo protestë nuk janë lodhur qytetarët. Jo, nuk janë lodhur. Nuk janë lodhur, do unë them që pavarësisht para lajmërimeve që ata bëjnë për thirrjen e diasporës, për pjesëmarrje dhe me numër më të lartë, unë mendoj që shtatori do të jetë edhe më I flakt për protestën. Përjashton muaj ngushtë si pasojë e temperaturave të larta, pushimeve të verës, edhe të gjitha këtyre. Pikërisht, por gjithsesi zemra pompon, aty zemra pompon është, domethënë Çfarë mesazhi ka çuar kjo protestë te kryeministri Rama, pavarësisht qëndrimit të tij, ti bëj këtë pyetje sepse duke qenë ti atje në shesh mund të kesh absolutisht je shumë herë më shumë e përfshirë emocionalisht se sa ne që e transmetojmë atë nga studioja, është tjetër gjë kur je atje. Çfarë mesazhi ka sjell kjo protestë kryeministrit Rama, pavarësisht qëndrimeve të tij që hera herës duken të ftohta, duke e neglizhuar këtë protestë, duke e bullizuar këtë protestë. Ai tha ditën e djeshme që le të protestojnë deri në 2029, për mua nuk ka asnjë lloj problemi. Pastaj e ka ndarë në dy fraksione protestën më herët, ajo e flamingove dhe kjo e sotmja. Unë dua të flas me ato të flamingove dhe nuk dua të flas me këtë sotmen. Dikur kur ekzistonte ajo e flamingove organizohej nga agent të huaj. Çfarë mesazhi ka dhënë politikës dhe maxhorancës kjo protestë dhe qytetarët në tërësi? Unë e them me bindje këtë që kryeministri e di shumë mirë se pse organizohet protestat e çfarë kërkojnë protestuesit me kërkesat e tyre për cilat nuk ka konsensus dhe nuk ka ulje në tavolinë. Pra, do të thotë që pavarësisht atyre që thotë kryeministri, që e thotë sepse duhet e thotë, dhe konsistencës që ka protesta në shesh me kërkesat e tyre, pra me 5 pika kryesore për cilat njerëzit tashmë janë njohur, do të thotë që ata njerëz që janë aty organizues, por edhe mira e qindra qytetarë që janë bashkuar kësaj kauze, e din shumë mirë fundin e kësaj proteste. E din shumë mirë qëllimin, e din shumë mirë mesazhin. Nëse sot flasim për një protestë e cila kërkon që ligji për investimet e huaja, ajo për të maleve, hetime të tjera që lidhen me Albania Files apo edhe me procedurat e tjera ligjore të ndërmarra nga qeveria, mos harrojmë që janë dhe pjesë e prokurorisë së posaçme. Pra janë materiale të cilat faktori ndërkombëtar I ka sjellë prej kohësh në Shqipëri dhe për cilat po në dijenin time po verifikohen. Meqense fole për prokurorinë e posaçme, absolutisht nuk e shmang dot atë se çfarë po ndodh me çështjen Balluku. Çështja Balluku është shumë çështje sensitive, e rëndësishme, një nga çështjet ndoshta që mund të ketë çuar dhe irrituar deri në këtë pikë edhe këta qytetarë që shohim në shesh çdo ditë. Shpesh thrasin aty arrestimin e Ballukut, arrestimin e kërkojnë në mikrofon pothuajse çdo ditë. Po pse kërkohet që procesi, pra flasim për lajmin e ditës, ne prisnim një hetim të zgjatur deri tani të zonjës Balluku, ndaj zonjës Balluku nga Spaku, po kërkohet nga ky I fundit që të zgjatet ky proces. Me çfarë argumenti në optikën tënde dhe në informacionet që ti ke kërkohet zgjatja e të gjithë procesit të hetimit ndaj zonjës Balluku me 3 muaj më shumë, në mos gaboj? Po. Ai që ka edhe procedura që mund të kërkojë shtimin e zgjatjen e hetimeve prokurori I çështjes, por ditën kur zonja Balluku u morë pandehur nga Spaku, prokurorët thanë se me akuzat për cilat po hetohet zonja Balluku, zëvendës kryeministrja, Ish zëvendës dhe ish ministrja në atë kohë, rrezikonte deri në 36 vite burg. Tani ne sot mësojmë që prokurori nuk është I bindur që dosja ndaj saj është e plotë dhe këto 35 vite që rrezikon zonja Balluku nuk mjaftojnë
me hetimet që janë bërë, po kërkohen edhe 3 muaj të tjerë. Kërkohet pikërisht në një muaj të cilët prokurorët marrin pushimet, pra do të thotë një muaj na hikën bosh, pra do të thotë që ka diçka këtu që proceduralisht shihet si anomali dhe si ka mundësi që një praktikën e punës që prokurorët kanë, se unë do ta thoja që është edhe një rast i paprecedent më parë në dosjet e Spakut, si ka mundësi që një prokuror të mbajë në hetim një zyrtare kaq të lartë, pa prova, për kaq kohë. Në rastin më të keq, duhet ishte marrë një vendim. O do lihej zonja Balluku e lirë nga çdo lloj mase sigurimi që është vendosur, pasi ka 2 masa sigurimi ndaj saj, dhe deri në garantimin e plot të provave dhe më pas të merre e pandehur, ose duhet të vendosej patjetër një mas sigurimi, apo të kishin garantuar më parë provat, ndaj saj për ta çuar përpara gjykatës me akuza kaq të rënda. Këtu shikoj që diçka nuk shkon. Nuk shkon me Spakun? Po, nuk shkon në Spak. Ka dhe informacione të tjera, inaj që njerëzit, unë besoj që publiku ka të drejtën edhe t'i di, se nuk është të thënë që ajo godina e qelsht aty është hermetike dhe çdo gjë duhet qëndrojë aty dhe ne në fundit për këtë punë jemi që të marrim informacione dhe për te xhamave dhe t'i bëjmë publike ato për mediat, kur i shikojmë të arsyeshme për të bërë, ka një kontradikt në fakt prej disa muajsh mes prokurorit të çështjes dhe prokurorit të Spakut. Nëse flitet që prokurori i çështjes ka kërkuar prokurorit të Spakut dorëzimin e një mase sigurimi më të rëndë ndaj zonës Balluku dhe kjo kërkesë nuk dërgohet dhe nuk delegohet në kuvend, ky do të jetë një problem shumë i madh për cilën ndërkombëtarët të cilët e kanë në survejim Spakun nga momenti A deri në momentin Z, duhet të ketë patjetër një korelacion. Për momentin, prokuroria e posaçme nuk pranon të jap informacione shtesë në lidhje me dosje. Thotë që për akuzat të cilat janë ngritur ndaj zonjës Balluku, pra ka renditur 3 akuza që flitet për korrupsion, shpërdorim detyre dhe pabarazi në tendera, por fakti që kërkon edhe 3 muaj hetime flitet që zonja Balluku mund të ketë bërë pastrim parash. Dhe ky është momenti mund të ketë bërë pastrim parash. Po, dyshohet që flitet edhe për pastrim parash. Fakti që i është hapur çështja edhe për kohën kur ajo ka qenë drejtoresha e kontrollit, flitet që zonja Balluku me firmën e saj ka firmosur dhe tendera të tjerë dhe mund të ketë përfituar para si pasojë e aktivitetit të saj në këtë drejtore. Tani, unë do ta bëj këtë pyetjen që në pamje të parë mund të ngjaj naive, po sigurisht më duhet ta bëj. Kjo zgjatja në kohë këtyre hetimeve ndaj zonjës Balluku, po bëhet sepse ti thua është marrë që në gjenezë e gjithë çështja që në kohën kur ka qenë drejtoresh dhe më pas ka marrë postin e zëvendës kryeministres dhe ministres së infrastrukturës, pra por rëndohen akuzat ndaj zonjës Balluku, duhet ta marrim në këtë prizëm të gjithë çështjen dhe i duhet akoma më shumë kohë këtij institucioni të drejtësisë për të hetuar në raport me të, apo intimidimet e politikës drejt për drejt të zotit Rama dhe kësaj maxhorancë janë kaq të nda sa e kanë çuar në një kolaps në thonjza Spakun dhe po i duhet po ashtu prap të marrë kohë për të vendosur se si do të veprojë. Atëherë ka 2 objekcione. E para dikush po fiton 2 hipoteza që besojnë çdo shqiptar mund të gjejë. Patjetër, e para dikush po fiton kohë nga kjo. Nga ky 3 mujor si tjetër. Do ta bëj edhe këtë pyetje. E dyta, nëse ndaj zonjës Balluku rëndojnë akuzat e shkeljes së barazisë në tendera, në 2 tenderat, ndërtimit të tunelit Llogaras dhe të gjitha lotet e Unazës së Madhe, ne shohim që në kërkesën për shtimin e hetimeve, pra për marrjen kohë edhe 3 muajve, flitet edhe për alt kontrollin, pra flitet për një tjetër situatë që e gjen zonjën Balluku në një tjetër drejtim të një institucioni po aq të rëndësishëm dhe po me aq buxhet. Pra, tani ose po dikush po përfiton nga kjo kohë, ato intimidimet që ju thonin, ndërhyrjet e tjera, ose vërtet zoti Premçi e pas ka marrë kaq seriozisht dosje në fjalë, saqë kërkon të hyjë me, domethënë të hyjë me themel edhe faktit që zonja Balluku nuk mjaftohet vetëm me këto 2 procedura tenderimi, por ka edhe fragmente të tjera të shkeljes së ligjit nga ana e saj,
si ministre apo si drejtoresh. Megjithatë, kjo jep kohë zonjës Balluku në tërësi për të vepruar, manovruar ndaj gjithë akuzave që rëndojmë të? Unë mendoj se ka sa të duash, mjafton të ketë një mentor të mirë për ta bërë që ajo të veprojë në atë lloj forme që mund t'i shpëtojë edhe burgut, pse jo. Dhe gjasat i ka që mentorët i ka për vetës, motra e saj është një nga ata. Patjetër, jo vetëm brenda familjes së saj, por ka edhe insinuata të tjera të cilat zonja Balluku i ka në dorë, se po flasim për njerëz që sot drejton institucione. Dhe janë njerëz të saj, të besuar të zonjës Balluku, dhe kjo dihet tashmë, mbajnë çelësat e institucioneve të rëndësishme, të cilat vendosin për fate të individëve apo edhe të bizneseve. Një vendim i tillë i marrë nga Spaku e ul besueshmërinë e qytetarëve ndaj këtij institucioni? Kjo është pak e vështirë për të perceptuar nga publiku, por perceptimi për Spakun ka ndryshuar me protestën 59 ditore. Ka ndryshuar për mirë apo për keq? Për keq, sigurisht. Sepse ne aty në protest, unë aty në protest dhe shumë prej nesh dëgjojnë thirrje që i drejtohen Spakut. Ka kallëzime që janë për Spakut nga aktivistët e nga rrymë të ndryshme që janë brenda protestës. Spaku është pothuajse me mec për sa i përket kërkesave të tjera. Pse ka një lloj heshtje? U mësua me Spakun e zotit Dumani që pristim nga dita në ditë lajme të befasishme për njerëz shumë të rëndësishëm që vinin qoftë nga radha e majorancës, po ashtu edhe nga opozita, po shumë më shumë nga majoranca. Me marrjen e zotit Braho pra të drejtimit të këtij institucioni kemi një lloj stepje. Unë nuk e quaj dot stepje se nuk e di nëse është stepje, po ka një lloj heshtje të gjatë që lë vend për interpretim si nga ana e gazetarëve, si nga ana e qytetarëve. Po ka një Është kjo një formë tjetër e të drejtuarit të këtij institucioni, apo është kjo diçka tjetër më e keqe që unë nuk do doja ta besoja, sepse shqiptarët më në fund nisën të besonin tek drejtësia dhe tek Spaku konkretisht. Një përgjigje është që nuk mund të flasi kreu i Spakut kur ka brenda konflikte me vetë varësit e tij, për dosje konkrete. Tani unë e di që janë të njëjtë prokurorë që ka patur edhe zoti Dumani, pavarësisht, thjesht janë ndruar vendet. Jo, nuk janë ndruar vendet, por me ardhjen e zotit Brau, prokurorët janë po ata, dosjet janë po ata. Atëherë zoti Brau është problemi. Tani unë nuk mund ta them, por di që mes zotit Brau dhe shumë prokurorëve aty ka dosje të cilat kanë ngelur pezun. Veprime të cilat me arsye, pa arsye, ata e dinë se nuk jemi për të gjykuar punën e Spakut, por di të them që një nga arsyet për cilat Spaku sot është me mec, është dhe fakti që brenda për brenda Spakut ka përplasje në lidhje me çështje të cilat janë madhore, nuk po flas për çështje të vogla. Kjo tregon për një intimidim shumë të madh politikës në drejtim të këtij institucioni? Nuk e di, nuk kam informacione se është politika që intimidon apo janë grupet interesit që hidhen të parët në shesh betej. Okej, mirë. Bëjmë një shkëputje publicitare tani, kthehemi pas pak, do të flasim po ashtu për një çështje shumë të rëndësishme, për lajmin që ka qarkulluar ditët e fundit lidhur me postën shqiptare në Durrës dhe një vjedhje të jashtëzakonshme prej 700 ose mbi 700 milion euro.